Bojkoti thuajse një mujori masave të sigurisë dhe seancave gjyqësore nuk e pengoi qeverinë për të miratuar hartën e re gjyqësore. Shqipëria me hyrjen fuqi të kësaj harte do të ketë 13 gjykata të shkallës parë juridiksionit përgjithshëm, një gjykatë apeli me juridiksion përgjithshëm dhe dy gjykata administrative shkallës parë. Ulsi Manja u kujdes të qetësoj qytetarët, të cilët thase do t'i marrin shërbimet gjyqësore aty ku kanë qenë gjykatat deri më tani. Në gjykatat që do të mbyllen nuk do të cenohet asnjë shërbim gjyqësor, qytetarët do t'i marrin të gjitha shërbimet gjyqësore. Ministri i Drejtësisë u shpreh pas miratimit të hartës në qeveri, se zbatimi i saj do të bëhet me faza për t'u finalizuar në korrikun e vitit që vjen. Po ashtu implementimi i hartës do të bëhet me faza, në një shkurt do të kemi përqendrimin e gjykatës apelit në Tiranë. Në 1 maj do të jenë gjykatat e shkallës parë juridiksionit përgjithshëm dhe në një korrik do të jenë gjykatat administrative të shkallës parë. Edhe pse mburi draftin e hartës gjyqësore për shpërndarjen më të mirë të çështjeve dhe uljen e kostos së drejtësisë, Manja tha se vetë paketa pranon që në të ardhmen të hapen dhe këto reja gjykatash në rrethe, në varësi të rritjes së numrit të gjyqtarëve. Lë hapësirë që me rishikimin e numrit të gjyqtarëve nga Këshilli i Lartë Gjyqësor të shihet në të ardhmen edhe mundësia e hapjes së degëve të gjykatave. Harta e re gjyqësore u miratua me qëllim për t'u përgjigjur situatës së re të krijuar në vend nga shkarkimet e vettingut që kanë krijuar vende vakante në gjykatat e shkallës së parë dhe të apelit, duke u bërë shkak për zvaritjen e proceseve gjyqësore.